Gjatë seancës së sotme, gjykata kushtetuese një zëri pranoi iniciativën e Bashkimit Demokratik për Integrim për kushtetueshmërinë dhe ligjshmërinë e vendimit për shpërbërjen e kuvendit të Maqedonisë. Me këtë është fuqizuar vendimi për shpërbërjen e kuvendit më 18 janar dhe vendimi për ndryshimin e vendimit për 23 shkurt të vitit 2016 dhe sipas këtij vendimi përfundimisht nuk do të mbahen zgjedhjet e parakoshme parlamentare më 5 qershor të këtij viti. Vendimi do të hyjë në fuqi pas publikimit në Gazetën Zyrtare të Republikës së Maqedonisë. Në seancën para një jave, gjykata ka shprehur dyshim për vendimin dhe unanimisht vendosi të ngrejë procedurë për vlerësim të kushtetueshmërisë së vendimit për shpërbërje të kuvendit të Republikës së Maqedonisë nga 18 janari vitit 2016 dhe të vendimit për ndryshim të vendimit për shpërbërje të kuvendit nga 23 shkurti vitit 2016. Me këtë rast gjykatësit kushtetues kanë aprovuar edhe masë kohore me të cilën ndërpriten të gjitha veprimet zgjedhore. Pranimi i iniciativës dhe sjellja e masës së përkohshme ka hapur mundësi që përsëri të thirret kuvendi, që kryeparlamentari Trajko Veljanovski e bëri në të njëjtën ditë, të mërkurën e javës së kaluar, në të cilën deputetët një zëri kanë fshirë datën e 5 qershorit nga kodi zgjedhor për mbajtjen e zgjedhjeve të parakohshme. Data e re për mbajtjen e zgjedhjeve ende nuk është caktuar.